Të nderuar televizionistë, ja ku takuam sërish në emisionin Këndvështrim. Unë sot jam me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Iglit Cara. Zoti Cara, mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Mirë se gjeta. Zoti Cara, do doja ta nisja me seancën e djeshme parlamentare. Pati debate të shumta dhe kishim një largim të opozitës. Kush janë komentet tuaj? Tani gjithë qytetarët janë të informuar për çfarë ndodhi dje në Kuvendin e Shqipërisë. Normalisht grupi im parlamentar ishte përgatitur për një seancë debati për aktin normativ që kishte sjellur qeveria në fund të vitit, gjithashtu edhe për pikat e tjera të rendit ditës. Por në fillim të seancës u bë qartë që një nga pikat e rendit ditës ishte edhe dorëheqja dhe zëvendësimi tyre i tre grave dhe më vonë që do të bëhen katër gra që jimnin dorëheqjen si deputetët të Parlamentit Shqiptar. Normalisht në bazë të informacioneve tona ishte e qartë që këto zonjat që të cilën kanë fituar votat e qytetarëve në zonat për kace ishte bërë presion që do të thotë këto gra nuk ishin lejuar që të jenë deputetët të Parlamentit Shqiptar. Kuptohet që ky është një nga aktet më të rënda që mund të ndodhi. E keni të sigurt këtë informacion? Un dua t'ju them që fakti që vetëm në zonën e Lezhës, dy gra, dy zonja, jepnin dorëheqjen, është një tregues shumë i rëndë. Sepse nuk kishte ndonjë shpjegim të qartë dhe aq më tepër që flitet shumë nga kjo qeveri e sotme që normalisht gjithë po shohin që është një qeveri e dhunës së Tritolit e premtisë së Shkëlqeve, po flitet edhe për një parlament i cili mirë funksionon. Goditja që është bërë dhe parlamentit, ndoshta është një nga momentet më të vështira, kur tre gra japin të detyruar, japin dorëheqjen, është që pikë të cilët ky grup parlamentar i opozitës nuk mund ta neglizhonte. Prandaj pas një konsultimi morëm vendimin që të largohemi nga seanca. Kuptohet, nuk ishte dëshira jon, por nuk mund të neglizhonim përsërisht në asnjë mënyrë këtë moment. Sepse gjem çdo ditë në media të shkruara dhe për media vizive që ka shpërtime të Tritoli, ka vjedhje, ka dhunë, por të ndodhi kjo pikërisht në sallën e parlamentit shqiptar, pikërisht aty ku fjala e lirë duhet të jetë e para, kjo është goditje në zemër demokracisë. Prandaj edhe ne morëm këtë vendim. Kuptohet që dje kishim PD-ja kishim aktin normativ dhe kishim 45 diskutime për të bërë. Pra ishim përgatitur për një seancë të gjatë debati me qeverinë. Kishim dhe një nga pikat si shtatë ishte dhe reforma administrative që do të kalonte mënyra komisionin për edhe kjo është një reforma administrative është një pjesë shumë rëndësishme që ky parlament një nga aktet që duhet kaloj. Kuptohet ishim përgatitur zgjodhëm këtë rrugë, sepse na duk më e drejta, sepse një debat mund të shtyhet një ditë tjetër, por këtë pikë ne nuk mund ta anashkalojmë. Pa presionin në zemër të parlamentit, zgjodhet largimi nga sala. Të largojmë gratë nga parlamenti, sepse duhet të vinë njerëz të cilët kanë presionin, kjo është e papranueshme. Bëjmë të një çështje tjetër shumë e ndjeshme, domethënë për shqiptarët, është ekonomia. Viti 2014 shkruhet që jetë shumë i vështirë për të rinë. Kush është këndvështrimi juaj në lidhje me këtë? Kuptohet që pas 23 qershorit në shtator tani më shqiptarët kanë qeverinë e Rametës, do të thotë qeverinë të Ramës të Metës. Një qeveri që erdhi pas një tranzicioni, pas një kalimi të butë pushtetit, kur duhet të theksuar që kanë zënë zgjedhjet më të mira që ne kemi bërë, dhe është merit e kësaj qeverie, dhe kuptohet që lam një Shqipëri të cilën, pa hyrë në shumë detaje, lam një Shqipëri të pranuar nga vetë socialistët me një rritje ekonomike për 1.7%, lam një Shqipëri me nivelin e borxhit 62%. Do të ndalim shkurtimisht ke këto dy elementë, sepse pa dalë në detaje, ndoshta edhe për arsye të kohës, atëherë duhet të thëgjë që të gjithë ju kujtonin që
Në debatet që ne kemi pas kur ishim majorancë me opozitën, pikat ku debatonim ishim barra fiskale, ishim borxhi publik, rritja ekonomike. Të gjitha këto nuk i lam si në vitin 2008, kuptohet që pati një rënje, kjo edhe parasysh të krizës ekonomike që kishin vendet tona fqin, por megjithatë asnjëherë Shqipëria nuk kaloi në recesion, asnjëherë Shqipëria nuk pati rënje ekonomike, por pati rritje dhe e pranuar dhe nga FMNO-ja dhe nga qeveria sot me pati një rritje ekonomike rreth 1.7%. Kuptohet që gjatë kohës fushatës kemi dëgjuar programin e Partisë Socialiste, të cilën normalisht duhet ta implementonte me të ardhmen pushtet. Pam që në fund të vitit kjo qeveri ishte e papërgatitur. Që do të thotë, kishin dëgjuar që ato kishin një program të qartë ekonomik dhe nuk arritën dot t'ia tregojnë shqiptarëve përpara datës 15 dhjetor. Ku do të them që ishte me një muaj e gjysmë vonesë paraqitja e paketës fiskale dhe aq më tepër pas edhe miratimi i buxhetit në kuvend. Kjo tregon që ishte një qeveri e papërgatitur dhe një qeveri e cila nuk kishte një vizion të qartë. Nuk duhet të ndalem në aspekte teknike që e kemi debatuar. Programin e saj ja rikujtohet nëpërmjet amendamenteve që ja rikujtohet në anë të amendamenteve. Ishte një qeveri e cila erdhi në pushtet me anë të mega mashtrimeve që bëri, pra bëri mashtrime të mëdha, ku mashtroi sepse në shumë shëndet si falas, që të din që nuk është bërë, mashtroi për legalizimet, dhe këtu duhet të ndalem pak sepse të gjithë mbajmë mend që premtimin për legalizimin kryeministri Rama e bëri pikërisht në qarkun e Durrësit në Rashbull. Ku tha, një javë para votimit tha ne të gjithë legalizimet do të bëjmë falas. Jo vetëm që mashtroi, sepse nuk bëhet fjalë për legalizim e falas, bëhet fjalë që do të paguajnë vetëm atë faturën ose të aplikimit ka një studio televizive 4000 lekësh që të gjithë 90 mbi 95% të qarkut Durrësit e kanë bërë, pra që bën matje dhe këto. Pra nuk bëhet fjalë për legalizimin e fare. Por më tepër, Lame, drejtori i përgjithshëm i Aluizit, po bën gati dhe hartën e re ku jo vetëm nuk do të ketë hule, por Durrësi si qytet i kategorisë parë do të ketë çmime të rritura për metër katror. Pra, jo vetëm që nuk pati legalizim e falës, po pat pritet që të ketë edhe çmime të rritur. Një mashtrim i madh për gjithë qytetarët. Tha që taksa biznesit vogël, biznesi vogël do të jetë pa taksa, nuk do të paguajnë. Kemi pasur diskutim dhe debatën në parlament, kjo është një mashtrim i madh se normalisht Rama në Duke 10% e taksës biznesit vogël e ç 7.5% dhe duket se ku ka një ulje për 2.5%. Por në llogaritë që ne kemi bërë dhe janë shumë të qarta. Jo vetëm që nuk do të ketë, duket sikur ja pakson një xhep, por i merr shumë në xhepin tjetër, që do të thotë i merr sepse nafta është rritur. Mos harrojmë që gjithë biznesi i vogël taksën e pronës e ka dy herë më shumë, pra për 1 metër katror do të paguajë 400 lekë. Taksat e bashkisë, taksat lokale, taksat përkohshme janë të rritura në nivelin 30%, ta lejon ligji. Pra të gjitha kanë rritje. Dhe unë do të ftoj qytetarët shqiptarë që të ruajnë faturat e vitit të kaluar dhe bilancin se çfarë i ka bërë kjo qeveri, do ta bëjnë në fund të vitit 2014 ose ndoshta edhe tani shpejt, që në tremujorin e parë ku do të shkojë njoftim tatimi për tremujorin e parë. Do të shohë që ajo çfarë ne kemi thënë është e vërtetë. Rama i ka mashtruar dhe Rama do t'i vafrojë. Mos harrojmë që i gjithë biznesi vogël është motor i fuqishëm ekonomisë, të cilët njerëzit vetë punësojnë, sepse kuptohet shteti nuk ka mundësi të punësojë të gjithë, dhe normalisht duhet stimuluar. Me politikat saj, Rama, çfarë ka bërë? Ka ulur konsumin. Pse them ka ulur konsumin dhe ka rritur papunësinë? Çfarë ndodhi dhe me biznesin e madh? Durrësi është një nga qytetet i cili ka një numër të madh të biznesit fasonit, që janë me përpunim aktiv si shqyot në dogan, ose roba gjepsit. Ka një numër konsiderushëm punësuarës. Konsiderushëm, pa. Normalisht, që fare ka bërë? Të gjithë to kanë ambjente me qera, kuptohet që konkurenca atyre dhe me
fqinje tanë, është shumë e madhë. Dhe kuptohet që është një biznes i cili jeton me vështirësi të mëdha, pavarësisht numrit të punojësve, kuptohet që ka vështirësi. Dhe normalisht, si një sektor i cili jep punësim të mëdha, duhet stimuluar. Çfarë i bëm? I tham që nëse ti ke 5000 metra katror ndërtim, ke punuar 200 gra, ti do të paguash 4000 lekë të vjetra, pra 20 milion në fillim të vitit do t'i japi vetëm taks prone. Pa llogaritur që sigurimet e shëndetit nga 3.4 që në 7% dhe me radhë. Por çfarë do të ndodhi? Dhe aq më tepër, tatim fitimi i arriti me 50%. Dikush mund thotë, po mos se nuk është nga 10-15. Unë jam dakord, por Rama tha që unë do të tatoj 97% do të heq taksat, do të tatoj atë 3 ose 5% se aty ka një mos përputhje të asaj çfarë thotë Cani 97 dhe Ramës 95, se ato nuk merren vesh me njëri tjetrin. Por çfarë ndodh? Normalisht mund të ta bëje 15%, po mund të bëje dividendin, pra fitimin të cilët pronarët ndajnë në fund për llogaritë të tyre. Por çfarë bëri? Ai tatoi firmën. Normale është që çdo rritje që ky ka bërë firmës bën që kjo firmë të ndihet në vështirësi dhe kuptohet, do të investoj më pak për firmën e tij, do të hapi më pak vende pune. Dhe kjo çfarë bën? Sa më tepër të rritet papunësia, aq më tepër bën konsumi. Pa dhe kjo është një element që biznesi vogël do të ndjej, si që ka filluar të ndjej. Pra, konsumi në të gjithë njësit e biznesit vogël ka një rënje të theksuar, sepse është normale që po rritet çmimet, nuk ka konsum, po nuk qenë punësuar, nuk ka konsum, po nuk pati pagat e larta, nuk ka konsum. Pra, çfarë ka bërë? Ti ke goditur atë element, atë kolon, të cilët të jep punësimin. Se, po të më thonë të që do të alje 10%, dhe këtë po mundohet të riparoj, se ministri Cani para pak ditësh tha pikërisht atë që opozita tha në debatin parlamentar për buxhetin. Tha kërkoi falje si që nuk ishte konsultuar, nuk pati asnjë tavolinë ku ishin grupet e interesit, domat e tregtisë amerikane, gjermane, domat e tregtisë shqiptare, domat e tregtisë që të ishte konsultuar. Ai është kërkoi me kohën e shkurtër kërkoi, po pikërisht këtë thash në fillim të kësaj teme. Thash, 23 qershor, tha, ne programin e kemi gati dhe ne fillojmë me njëherë. U deshën 6 muaj dhe akoma nuk ishte gati, nuk ishte gjetur kohën ky kryeministër dhe ky ministër i financës të merte të bëndë një konsultim me biznesin. Dhe tani thotë që do të rishikojmë buxhetin në qershor dhe po vjen tek ajo çfarë tha opozita, që ka shumë mundësi që tatim fitimin për këtë kategori ta çojë me 10%. Pra, çfarë do të them me këtë? Që të gjithë debatin, kjo opozit e ka pas të bazuar në shifra reale dhe në gjëra konkrete të prekshme për gjithë qytetarët dhe bizneset. Unë shpresoj që do doja që ekonomia e vendit tim të ecë përpara. Nuk do të ndjesha... Do doja të mësoshe pak të zona e Durrësit me qenë edhe deputet të kësaj. Ka lidhje. Ta mbaroj edhe pas. Do doja që ekonomia e vendit tim të ecë përpara. Pra do doja që Shqipëria mos e kishte rritën 1.7%. Mundësisht ta kishte edhe 3%. Pambashkësisht se meritat do t'i marrin qeveria socialiste, do e prisja me gëzim. Dhe do doja të isha optimist. Do doja që në fund të vitit 2014 shqiptarët të ishin më të lumtur dhe me të ardhurat më të mira. Do uroj që gjitha këto çfarë ne kemi thënë, më dalin. Por, faktikisht, po vërtetojmë që çdo ditë, ato çfarë ne kemi thënë, janë vërteta. Thashë që shqiptarët në fund të vitit 2014 do ta bëjnë vetë bilancin se dikush mund thotë që 4 muaj ka kjo qeveri që ka ardhur në pushtet, do t'i lejmë kohën, por me gjithatë, ne jemi përballë kësaj qeverie për të denoncuar çdo veprim të saj, të cilën ne shohim jo korrekt, në cilën ne shohim që shqiptarët do të varfërohen, të cilët shohim që Shqipëria do të ketë. Zoti Sara, ju thatë që kjo qeveri ka rënë pushtet në sajt mashtrimeve të saj. Po. Në këtë mënyrë ju përshtoni përgjegjësinë tuaj, do të thonë kohën që ishit mazhorant? Okej, atëherë për humbje? Pyetje e saktë.
Absolutisht nuk dua, këtë e them e bindje, që arsyeja humbjes ishte, nuk ju ke ajo kategori që them që arsyeja e humbjes së partisë demokratike ishte vetëm ashtrimet e qeverisë anë. Humbja është komplekse, ka shumë arsye, kjo që thash për mashtrimet e Ramës është një nga, por në asnjë mënyrë nuk dua të shfaqsojmë veten nga përgjegjësitë që kemi. Kemi përgjegjësitë tona, të cilët si Parti Demokratike, po marr pjesën time, kemi bërë gjëra, disa gjëra kemi bërë jo mirë. Në që se do të bëjmë një krahasim të shkurtër, vetëm për legalizimet, legalizimet ishë një proces i cili realisht ne nuk e përfunduam, dhe ishe një nga premtimet tona të cilët, një nga premtimet cili nuk u realizua. Kjo duhet pranuar, mund të ketë dhe fushat të tjera, por duhet të them që mandati i një dytë, për fajtët të atyre që vazhdojnë sot të jenë pushtet, dhe të aleatëve tonë të LSI-së, që me i dobet. Që me i dobet, dhe për këtë besoj që dhe gjithë shqiptarë. Unë, për sërisë një gjë, humbja është komplekse, ne kemi përgjegjësi tona, dhe... Në fakt ishte Zoti Berisha që mori gjithë përgjegjësinë mbi vete, po nuk është një përgjegjësi vetëm, domethënë. Unë, Zoti Berisha bëri veprimin e tij për një lider historik, e mori të gjithë fajin mbi vete, kurse unë hyr ka kategoritë që të gjithë ne kemi fajat tona, duke filluar që nga unë i pari, dhe të gjithë drejtuesit kemi edhe ne, ndofta disa gjëra nuk i kemi bërë mirë, dhe ndofta dhe marrëdhënia, një nga pikat tona më dobta ka qenë marrëdhënia me aleatët. Ndofta duke dashur që të ruajmë disa ekuilibra, ndofta dëmtuam atë pjesë të marrëdhënies tonë me qytetarët. A ka filluar të reflektoj Partia Demokratike lidhe me këto gabime? Partia Demokratike është një proces në cili ka filluar, një proces ka filluar, do të filloj të ditë së shpeti, një proces të analizës së saj, që, si që ka thënë dhe kryetari Basha, nuk do tjetë një proces i cili do tjetë një proces ku tjesht do të konstatohet të mene si gjuhëtisht trikash për të goditur njërën saktuar, po më gjithë do të bëhet një proces analize e plot, e cila të vip do të e pikat mbi dhe të na japi një produkt pozitiv. Ne tani më kemi nevoj që përballë kësaj mazhorance brutale, mashtruese, dhunuese, të jemi të gjithë bashkë. Të jemi të gjithë bashkë dhe të gjejmë mënyrën që të jemi konkret në vëprimet tona, të ardhme. Është një proces i cili unë mendoj që Partinë Demokratike do të nxjerri më të fort. Do të nxjerri më të fort dhe besoj më të gatshme për të përballuar të mëzhëm. Është më shumë një betejë morale sa shifra, se po të shohim pa diskutim është morale, sepse unë besoj që unë pavarësisht se shumë njerëz e mendojnë opozitën në numra, opozita shpeshherë është punë morale dhe punë vullneti, punë zemre, se nuk ka rëndësi sa është numri ynë në parlament. Normalisht ato kanë një numër shumë të madh, janë 85 deputet, do të thotë dhe ministrat. Kemi prapë kalime, domethënë. Është një sallë ku është numri 155, nëse po. Megjithatë, kjo as pak nuk e zbe punën e opozitës. Opozita do jetë gjithmonë përballë kësaj mazhorancë. Madje ka po përfitet që ka kalime të tjera nga ana PD-s, kanë përsyesh. Kjo nuk na shqetëson fare. Kjo nuk na shqetëson sepse ne si Parti Demokratike jemi partia kryesore opozitare dhe kuptohet që kemi dëshirë që të gjitha aleatët të jenë të bashkuar me ne. Megjithatë, thash, hika e njërit apo tjetrit nuk ndikon fare në atë çfarë ne do të bëjmë në to 4 vjetë në parlamentin shqiptar. Dhe Sara, këllim të kënë qështje tjerë, qështje statusit kandidat, e përfolur shumë,
ishte përgjithësi e mazhorancës aktuale, apo ishte një lloj radikalizmi nga ana e Bashkimit Evropian? Kam dëgjuar dhe kryeministin Rama, të cilin më erdhi keq, kur fajtor për mosdhënien e statusit mbëri vendet Bashkimit Evropian. Tashi këtu, edhe këtu dua t'i ndaj dy momente. Kuptohet që integrimi evropian ka qenë një nga shtyllat e qeverisë tonë. Kanë qenë një nga pikëshinimet dhe hapat kanë qenë të mëdha. Mos harrojmë që në 8 vitet tona po kujtoj vetëm antarësimin NATO, liberalizimin e vizave. Pa dalë ke shumë elemente të tjera. Liberalizimi i vizave vari pothuajse totalisht nga ajo çfarë qeveria do të bënte, nga kushtet teknike që të plotësonte, duke filluar që nga regjistrimi elektronik mbarkombëtar, që është një proces i cili ka bërë qeveria e PD-s. Pra të gjithë elementët u bën nga Partia e Vogël dhe ne morëm liberalizimin e vizave, të cilin shqiptarët eksojnë sot. Ka qenë një problem i madh për shqiptarët, dhe normalisht që një sukses që duhet vlerësuar. Arritëm që, mos harrojmë që kjo mazhorancë e sotme në kohën kur ishte opozitë, ka bërë të gjitha hapat e mundshëm për të na penguar. Kujtoni shumë mirë që sa herë që ne kishim pranë për të firmosur një marrëveshje, ose për të bërë një hap më parë, o do dilte në rrugë, o do dishte goma, o do hynte në grevurie, o bojkotonte parlamentin, s'ka qenë kurrë bashkëpunuese. Ndryshe, nga që po ndodhë sot, ku në 100 ditën e parë kemi thënë do jemi bashkëpunues, dhe në asnjë rast në bojkot për sa i përket integrimit evropian. Të gjithë mbani mend që ishin tre ligje ose më mirë themi dy ligje, një rregullore, që u bllokuar nga Partia Socialiste. Dhe preteksti se bebi që ishte qargu i thirrit. Një institucion me 35 punonjës. Kuptohet që ishte një sebeb, e thërë sebeb, sepse normalisht nuk kishte ajo arsye. Ato penguan të gjithë hapat sepse menduan që kjo do t'i jepte kredite kapitale qeverisë Berisha. Por, dhe kështu penguan zhvillimin e Shqipërisë. Kjo është një gabim i madh, sepse integrimi evropian nuk është një çështje e cilës e merr dhe kapitalizon një forcë politike, ajo i bën mirë të gjithë klasës politike, është një hap ose drejt realizimit të ëndrrës madhe qytetarëve që ne jemi pjesë e Evropës. Çfarë ndodhi? Normalisht një nga kushtet që ne kishim ishin dhe zgjedhjet, që tash janë vlerësuar përsëri me nota pozitive, më shumë se edhe viti 2011, nga vendet e BE-s. Dhe çuditërisht në tërë agjendën e tij të takimeve, zoti Rama nuk e kishte prioritet që si kujtohet në 3 mujorshin e tij. Dhe aq më tepër bëri disa hapa të cilët normalisht e goditën Shqipërinë. Them disa hapa që nuk ishte prioritet për të, domethënë. Po, nuk ishte sepse të gjitha takimet e tij nuk i kemi, nëse ne kishim sepse që të kujtohet në takimet ndërkombëtare që ka bërë, nuk e ka pasur pikë të parë të agjendës së tij. Në fakt e ka trupetuar ndryshe, domethënë, sigurisht. Një lloj lobingu, domethënë, për marrëdhënies. Atëherë po them që, por hapat që i bëri ishin, çfarë bëri një tar? Shkelmoi konsensusin politik. Që ne patëm arritur pas pak ditë para zgjedhjeve. Për tre pika që u miratuan në parlament, që ose kujtohet, e mbajti zvarr dhe i miratoi. Një nga ato ishte statusi në punësit civil. Në momentin që ti prish një konsensus politik, se politika ka gjithmonë 2 ani, mazhorancë opozitë, dhe gjithmonë ka konsensuse për të mirën e vendit, ka dhe marrëveshje. Në moment që ti godet konsensusin, marrëveshjen politike, kuptohet që është një pikë shumë e ndjeshme evropian, sepse gjatë gjithë këtyre viteve, 8 viteve të qeverisë tonë dhe tani, ato thonë duhet bashkëpunim mazhorancë opozitë. Në momentin që ti sa vjen brenda 30 ditëve godet e konsensus, që e kishe kërkuar vetë në seancën e fundit, nëse do të shihni pamjet, ka qenë tavolan balle që kërkoi datën hyrjes fuqit të status në punë civil data 1 tetor, dhe ti e godet, atëherë këtu çdo gjë bëhet e dyshim. Dhe aq më tepër bëhen zgjedhjet lokale, ku ne bëjmë zgjedhjen në gjithë Shqipërinë, me gjithë problemet që kishte,
kishin denoncuar që ka pas dhe fenomenin lirës votës, po pa dukshëm në Korçë. Si shka qefë të zotë Rama me zë dhe figurë. Në fakt, në 2000 akte normativ dhe voti poshë gjukat e kushtetuse. Akte normativ dhe voti poshë. Vërtetoj që ne kishim të drejtë. Me gjithë të ashtë fitore e propozitën? Ashtë fitore e madhe e propozitën. Nuk e pasu prasush edhe afatet e zbardhjes? Por, me gjithë të dhe tani, tu duhet dalë. Qëfar po ndodhë me administratën shqiptare? Kuptohet që administratën shqiptare është fasha një nga pushtetet e cila ndjehet e presuar, se ajo që ndrohen pushtetet. Ndoshta mund në administratën shqiptare mund të ketë dhe ka. Dhe njerëz të cilët janë të paftë dhe duhet largohen. Por kurse si kjo nuk duhet të bërë si gjyëtisë trigash dhe të higjin pikërisht ato të cilët janë përfaqësues Partisë Demokratike apo të një partie tjetër aleate apo. Dhe çfarë bëj? Vetëm në Durrës janë mbi 250 raste të pushimit nga puna. Thjesht për motivin e thjeshtë se kanë qenë simpatizant Partisë Demokratike. Kjo tani më dhe e bërë publike. A më keni ofruar mbështetje këtu? Pa diskutim, kemi ofruar mbështetje në zyrën e Partisë Demokratike depozitohen të gjithë vinë të gjithë të përfaqësohet nga puna, kuptohet në do ndjekim procedurat e gjore, dhe është një proces i cili do vazhdoj dhe në të ardhmen. Por që mos nëpërit. Pra, çfarë ndodh? Kemi një me ardhmën e kësaj qeverie. Çfarë ka ndodhur në Durrës me gjithë dorën e Durrës? Përveç pushimeve nga puna, ke edhe një terror. Të gjithë janë të terrorizuar, të gjithë nuk e kanë sigurt vendin e punës, dhe aq më tepër në shumë nga vendet drejtuese, vend janë vënë njerëz të cilët janë o të afrën deputetës, kunat, diku në vend të inxhinierëve, vend veterinerë dhe dentist, diku tjetër njerëz jashtë profesionit, dhe gjithë ai show i madh që Rama premtoi për gjithë djemtë dhe vajzat e këtij vendi që do ketë konkurse të ndershme, tani më është i dukshëm që është jo real. Dhe unë duhet i them kësaj qeverie ose profesorëve në Durrës, duhet të ndalin të sulm ndaj njerëzve të opozitës, ndaj njerëzve të Partisë Demokratike. Mos të që administrata mos ndjehet dënuar. Arritën deri aty sa që edhe zyra e Partisë Demokratike u voll dhe u dëgj. Kemi një rritje në Durrës të krimit. Tritoli, gjithë Shqipërinë po dhe në Durrës, është bërë si të thuash fjalën tritoli paracetamoli, nuk përbën më lajm. Ëh? Mos harrojmë që kemi probleme të trafikut. Kudo në gjithë qytetin e Durrësit ndjehet një ndjenjë që të kujton vitin e para 2005-s. Janë shumë aktorë që ky qytet i përzuri në vitin 2005 dhe janë kthyer përsëri në pushtet. Kemi kudo ndërtime, pa leje, ndërtime, klientelistë. Kemi një aksion në Vlorë, mos ndërkohë që në Durrës kemi ende nisma konkrete. Atëherë edhe kjo si e shpjegoni mos ndërkohë? Veprimet e para që bëri kjo qeveri, një qeveri show publik që bëri Rama dhe Meta, do të, ishin pikërisht shemja e një pallati në Tiranë, pastaj shkoi në Vlorë, tha që do të shënojë gjithë ndërtimet pa leje dhe me leje, siç rezultoi që ishin këtu. Dhe ky pallat me leje që u shën në Vlorë, ky pallat që ne mos harrojmë që është kosto për shqiptarët, sepse është premtuar se ka dhe një VGM, e cila shkon rreth 5 milionë euro, të cilat do të paguajmë ne, qytetarët shqiptar, të cilët do të dëm shpërblejnë për fajt të kryetarit bashkisë së Vlorës, që është i Partisë Socialiste, do të ndosh problem pronarët e lishën të atij pallati. Por çfarë ndodh? Nuk është vetëm kjo e keqe. E keqja është ke dy standarde që ka ky njeri. Tani kuptohet që Vlora ka rëndësinë vet dhe ka ndërtime pa leje dhe janë plotësisht që të ndiqet penalisht kryetari i gjykatës, i majt apo i djat, qoftë kur ka. Por ndryshe nga ky kryetar gjykatë i cili thjesht ndiqet penalisht në gjendje të lirë, kryetari Partisë Demokratike në Kamës arrestohet në mënyrë si një njeri ordiner në mes të Tiranës dhe për më tepër që dalim ke konkretisht për Durrësin dhe nuk kemi asnjë aksion të kësaj qeverie për Durrës. Të që unë do të thoja që në Durrësi, Durrësi është një nga qytetet i cili ka më shumë
ndërtime pa leje, i cili ka më shumë ndërtime në breg të detit, biles në rastet veçanta dhe brënda në detë. Do shtë mund të përbën një fasë të dytë këtë aksion? Apo? Ja, unë nuk e di, po mendoj që Rama duhet që të vi dhe në Durrës. Atëherë në qoftë se nuk do të vi në Durrës, atëherë siç e kemi thënë dhe më parë, ka dy arsye të thjeshta. Ose nuk ka vullnet, ose ndërtimi në Durrës ka qenë një nga financuesit kryesor të Partisë Socialiste, siç e kemi thënë dhe më parë. Janë klient të Dakos apo dhe të aleatëve që janë tani më. Dhe kuptohet që duke qenë aleat dhe financues të Partisë Socialiste janë të paprekshëm. Ne kemi denoncuar personalisht, unë kam denoncuar 6 vite rresht këtë fenomen, do të vazhdojmë ta denoncojmë. Po presim që Rama të vi të ndërhyjë në Durrës, për ndërtimet pa leje dhe me leje. Me leje të lishme dhe leje të palishme arriti të thotë kryetari Dago. Një shprehje që nuk arrit ta kuptoj dhe nuk jap dot shpjegim. Leja o është e lishme, quhet leje, ose nuk ka leje fare. Po të arrish të ndash lejen e Vlorës e palishme dhe lejet e Durrësit të lishme, kjo si nuk sikur nuk shkon, ndash më të tepër që Rama po bllokon prej 6 muajsh planin rregullues qytetit. Ka pasur një projekt të Bankës Botërore me Ministrinë e Transportit, me bashkëpunim të bashkisë Durrësit, dhe ka një plan rregullues Durrësit, i cili është miratuar, ka VKM. Nuk është vënë zbatim. Megjithatë, megjithëse nuk është vënë zbatim, ndërtimet në Durrës vazhdojnë. Dhe pyetja që lind është, këto ndërtime si vazhdojnë? Janë me leje? Ky plan i rregullues, pse në 6 muaj që mas 23 shtorit bllokuar nga Rama? Ka një arsye. Shpresoj që Rama duhet ta sjellë plan rregullues, sepse kjo nuk është i shërben qytetit, kuptohet që të paktën të ndaloj kjo masakër e madhe urbane që po ndodh në të gjithë bregdetin e Durrës. Sa do të lëndë tek çështja e fundit, pak a shumë parashikimet për të ardhmen. Edhe mendoja ndalshë tek zgjedhjet e ardhshme lokale, do të them. Pikërisht tek betejë për Durrësën. Si e parashikon? Fatkeqësisht qyteti i Durrësit në 4 mandate është qeverisur nga të majtë. Dhe ndofta dhe këto pamjet që ju keni janë produkt i kësaj qeverisje të majtë në qytetin e Durrësit, qytet i cili tani më ka humbur dhe nëse një njeri do të vijë do të kthehet pas 20 vjeçës se ka parë Durrësin, ndofta zota njëjë, ku ndërtimet shumë katëshe, dhe pa plan e kanë mbytur, dhe aq më tepër kemi një qytet i cili nuk ka një infrastrukturë të mirë rrugore, një qytet i cili, sidomos në këto 8 vitet e fundit, është parë si një qytet i cili thjesht është parë për të nxjerrur profitime personale. Them personale sepse të gjithë ndërtimet në Durrës në këto vitet e fundit kanë një emër, të cilën ai është kryetari i bashkisë, të cilën normalisht e ka menaxhuar si një firmë private. Them firmë private sepse të gjithë lejet janë dhënë nga ai. Të gjithë betoni në Durrës është hedhur nga kryetari i bashkisë. Të gjithë janë dëshmitar që pavarësisht vullnetit të mirë që ka pasur majorancë në 8 vite, jo vetëm me transfertat e pakushtuar, por dhe me investime direkte, tu kujtoj që të gjitha hyrjet të rrugët, hyrëse në Durrës, të Knetës, të Shkozetit, të rrotullimit të Unazës së plazhit, të Unazës së Knetës, të rrugët Porto Romanës, të gjitha janë bërë qeveri, të qeverisë të Partisë Demokratike investime direkte. Çfarë ka ndodhur në këto vite? Po të shofësh dhe buxhetin që po miraton, më në fund për herë të parë pas kaq vitesh buxheti po vjen relativisht në kohën e duhur, pritet të kaloj javën që vjen. Duhet kujtuar që në vitin 2013 qyteti Durrësit ka pasur buxhet pa miratur. Pra, Daku, që ta kuptojnë qytetarët e Durrësit, në fillim të çdo viti, normalisht bashkia miraton një buxhet ku planifikon
shpenzimet e të ardhurave dhe çfarë do të investojë në qytet në Durrës. Kam pasur investime zero, mas arrim që shumë premtime të Dagut që ka bërë para 8 vjetësh janë akoma të pabërë. Mas arrim që edhe kjo rrugë që vjen këtu televizion është akoma e pashtruar. Kemi rrugën në anash portit të cilë e ke inauguruar para fushatës, nuk ka filluar. Kemi bibliotekë të pabërë, pishin, nuk kemi akoma. Kemi thjesht, vetëm, është një administrat, rreth 1000 vetë, e cila mbahet me paga nga qytetarët e Durrësit, por financimi nuk ka. Nuk do të gjeni as në 2013-ën, as për vitin 2014, investime të dukshme në qytetin e Durrësit. Deri dje, ja vënë fajin qeverisë, ja vënë fajin dhe shumicës në Këshillin Veshkjak. Po dakord, po marrim rastin pavarësisht se nuk gjeni asnjë rast në 8 vitet që shumica e djathtë të ketë bllokuar buxhetin në qytetin e Durrësit. Asnjë rast. Asnjë rast, çdo vit, pavarësisht modifikimeve që janë bërë buxhetit, kemi pranuar që Durrësi mos rri pa buxhet miniatur. Sepse po të lesh një qytet pa buxhet miniatur, do të thotë ta lesh pa investime. Dhe atë çfarë ndodh? Jo, duhet ta them këtë. Gjithë dinë që marrveshja me një prill është bërë. Po mi dakord. Deri me një prill kishim penguar. Po pavarësisht se nuk qëndron argumenti. Po mas i prilli deri me në fund dhjetorit. 8 muaj nuk mjaftonin për të bërë buxhetin. Dash më tepër të dal pra ke strehimi. Në me një financim të thjesht të bankës janë bërë 250 apartamente. Dhe Durrësi ka nevojë imediate për shumë pastre. Konkretisht në Durrës, akoma nuk janë ndarë. Mirë deri dje, shpesh ja vjen në fajin Këshillit Bashkiak. Ku edhe këtu nuk është faji Këshillit Bashkiak sepse në asnjë rast, në Këshillin Bashkiak nuk ka ardhur asnjë projekt vendim për ndarjen, se projekt vendimin e paraqit administrata, se Këshilli Bashkiak nuk paraqit për vendim me bën administrat. Në asnjë rast nuk ka ardhur një projekt vendim për ndarjen e shtëpive. Se ka një nën komision, përveç komisionit të Këshillit Bashkiak, ka dhe një komision brenda bashkisë. Nuk kemi akoma dhe sot e kësaj dite. Pavarësisht se i kanë të gjithë numrat për ta bërë përsëri. Janë 250 apartamente që rrin bosh dhe me mijëra qytetar të Durrësit që janë pa shtëpi. Pse bëhet kjo? Kjo është nga pyetjet që tani më duhet ja bëni zoti Daku dhe ju si televizion mund të investigoni dhe për këtë pikë. Kalojmë tek pjesa po prapë tek zgjedhja tashme lokale. A keni një strategji konkrete për ta rimarrë Bashkinë e Durrësit? Apo thjesht do e bazoni tek ajo që nuk është bërë, domethënë. Jo, është ne gjithmonë kemi pasur projekte për Durrësin. Dhe është shpejt për të folur se duan dhe një muaj, një vit e gjysmë. Është shumë shpejt ajo do jetë në dorë të LSI-s domethënë, zoti Koka deri në zgjedhje. Si? Flitet që do jetë zoti Koka domethënë kryetari asume. Bashkisë Durrësit. Zoti Koka është një nga mëkatarët e këtij qyteti. Jo vetëm si kryetar bashkie, por dhe si një nga njerëzit që ka gishtë në gjithë të masakër. Nuk them që mund të ketë bërë gjë pozitive, por është një nga njerëzit i cili ka udhëhequr Bashkinë e Durrësit për 3 vjet e gjysmë. Dhe nuk është pak. Megjithatë, dhe tani më është në koalicion. Unë nuk e di se kush do të jetë kandidati i kësaj majorancës. Dhe, me thënë të drejtën, nuk më intereson se kush do jetë. Ne do kemi kandidatin tonë dhe mendoj që qytetarët e Durrësit do mundohemi që të jemi të qartë, do mundohemi që të prekim të gjithë, do mundohemi që ta paraqisim mirë vizionin tonë, do mundohemi që të jemi konkret. Dhe mendoj që zgjedhjet e ardhshme qyteti i Durrësit do të ketë një kryetar bashkie djathtë. A keni projektuar një kandidat konkret? Nuk shumë shpejt për të folur për emra, por mendoj që tani më qytetarët e Durrësit nuk mund besojnë më tek një qeverisje e majtë në Durrës. Mos harrojmë që kjo qeverisje nuk është, se dhe këtë duhet të ndajmë dhe duhet të theksoj fort. Tu nuk kemi një qeverisje për sërësi, por mund kemi një qeverisje të majtë, që për ne tash e qeverisje Rameta dhe për mund nuk i ndaj. Këto e në blok
të majtë dhe të djatë. E theksoj, qytetarë e Durrësit duhet t'i kujtoj diçka. Kjo qeverisje e sotme është më e keqe se ajo e para 2005-ës. Se janë të njëjtët shumë aktorë të 2005-ës, të shtuar dhe nga disa element të tjerë, që janë prodhuar gjatë këtyre 6 viteve në Durrës. Dhe kjo qeverisje e majtë nuk mundet të fshihet pas asaj që PS, LSI. Këto, unë i mendoj një, i mendoj si fraksionet e njëra tjetës, dhe nuk duhet shikuar si e ndarë. Pra, jam bashkëfajtor për këtë gjendje në Durrës të dyja partive. Pra, unë e quaj një parti të majtë të bashkuar. Sara, unë falenderoj që të kisha sot, këpërshërëm. Falenderoj. Të ndruar të shikues, ishim me Zotin Igli Sara, deputeti Partisë Demokratike. Bashkë, mirupafshim me sonet tjera.